Tërmet 4 ball risjell ankthin, gjeum dhe mbrojtja, nuk ka dëme. Një lëkundje tërmeti u regjistrua mbrëmjen e sotme në Shqipëri. Ajo ishte sipas i gjeun 4 ball të shkallës Richter. Sipas i gjeun tërmeti orës 22:05 ishte me magnitud 4 të shkallës Richter, me epiqendër në Safeta i Durrës dhe thellësi 36 km. Sipas komunikimit me shtabet e emergjencave civile në qarqet Durrës dhe Tiranë, Ministria e Mbrojtjes tha se nuk ka dëme në njerëz apo materiale deri më tani. Sa kaq MSC njoftoi se tërmeti i mbrëmjes së sotme ishte 3.9 ball shkalla Richter me intensitetin makrosismik 3 ball Merkali. Ndryshe nga i gjeum, MSC raporton se thellësia e tërmetit në detin Adriatik ishte vetëm 5 km.